Po vje furtuna me shtrëngata, këto janë qytetet shqiptare ku do të ketë stuhi dhe dëbor. Vendi ynë në fundjavë pritet ndikohet nga një situatë agravuar meteorologjike. Kjo situatë vjen si pasojë depërtimit të një qendre të thellë të presionit të ulët zhvilluar në Oqeanin Atlantik drejt rajonit të Ballkanit. Kjo qendër e presionit ulët front atmosferik pritet të shoqërohet me masa ajri tepër të lagështa dhe vlerat ulta të presionit. Në këtë mënyrë, për ditën e sotme deri në orët e mesditës, moti parashikohet me vranësira mesatare deri të dendura si dhe rreshje shiu të herpasershme me intensitet ulët, ndërsa në veri perëndim dhe jug rreshjet me intensitet mesatar dhe të lartë në formën e rrebeshëve dhe stuhi. Pas orëve të mesditës dhe deri në orët e mesditës së ditës së diel, rreshjet me intensitet mesatar dhe të lartë priten në pjesën më të madhe të territorit në formën e rrebeshëve dhe stuhive shoqëruar me shkarkesa elektrike, lokalisht të rreshje do të jenë të rëmbyeshme shoqëruar me erë të fort. Moti vranët vijon edhe ditën e diel, por pasorve të mesditës ato humbasin intensitet dhe bëhen të herpasershme me intensitet ulë deri mesatar në formë shtrëngatash, në relievet e larta malore, në zonat e Alpeve dhe Reverin. Dhe veri lindje rreshje dëbore. Gjithashtu, duhet theksuar se pritet edhe erë intensive me drejtim kryesor nga kuadrati jugut dhe shpejtësi mesatare në tokë nga 3-9 metër në sekondë, ndërsa për gjatë vijës bregdetare dhe lugina e i rat arin shpejtësi deri në 20 metër në sekondë, duke u shoqëruar me dallgëzim të lartë në dete të forcës 4 deri në 7 balë.